Nëse pi një lugë vaj ulliri e sëll, zbuloni çfarë ndodh me trupin tuaj. Vaji i ullirit njihet si eliksiri i gjatësisë prej përbërësve me antioksidant dhe vitamina. Ndaj përdorimi i përditshëm dhe esencial për një ditë të shëndetshme mund të ofrojë shumë vlera. Nëse pini një lugë vaj ulliri çdo mëngjes e sëll, përfitimet që ka për trupin janë të shumta. Vaji i ullirit përmban 62% acide dhjamore, acid oleik, lineolik, palmitik dhe stearik, i cili është i pasur me antioksidant, vitaminën E, fitosterole dhe provitaminën A. Ndihma në forcën e kockave dhe në mbrojtjen e tyre është kryesore nga vaji i ullirit. Ai ka aftësinë të ulë riskun e problemeve të sëmundjeve kardiovaskulare dhe është aktiv edhe për uljen e kolesterolit. Ndihmon në sistemin imunitar dhe në luftën e fuqishme kundër plakjes. Një studim i publikuar në The Journal of American College of Cardiology citoi se konsumi i përditshëm i 2 lugë vaj ulliri në ditë ul ndjeshëm rrezikun e sëmundjeve në zemër dhe zhvillimin e problemeve të frymëmarrjes.